bravo, një bravo, mollë, doa të rokiti publikit dashur prej shtëpia këtuja, për këtë orkestër të mrekullueshme që i kemë sonte këtu, janë profesionistë se cilin fushën e vetë, më të mirë që i ka Shqiptaria. Edhe një herë shtofi ju në që këtu, shumë shumë për këta djemë që sonte e kanë nisë emisionin e fundit të vitit 2022. Astriti, Genti, Patosi, Heki, bravo, na këtu, pe i këti pozicioni, bashkë me Pandorën, Eqremin, Burakun dhe Ezën, edhe unë në Moskovë, shumë mirë. Mirë mrama gjithë dhe, kjo është emisioni fundit për vitin 2022, i shala mërzët për kejtë shqiptarët që po në shohen dhe janë në këtë botën, viti që po vjen tjetë një vit i mirë, me shumë shëndet, me shumë suksese, me shumë pare, edhe me mas paktin bot probleme. Pandorë, mirë mrama, mirë se janë. Që ke mikrofoni me bishë, gatë është me folë. Mirë se na ke arë sonte në Kosovë Show. Mirë mrama, mirë se ju gjitha. Po do kësh mas pari e mrekullueshme, si gjithë. Si bravo. Ja, si bravo. Ja, po do kësh. Ndryshe. Po do kësh. Si jam tip sportiv, tash kur kam ndryshu pak frizura, fustani, pak shumë pak më ndryshe. Normal, po, për vitin e vitit të ri, po. Ja, vitin e ri. Burak, mirë se na ke ardhur. Mirë mrama. Mirë se gjetëm shpëtim. Atë po të pëlqen orkestra që e kene ason të këtu prezent këtë emision? Normal që më pëlqenë se spori e kom shumë, pasaj kolegë me Astritin punoj e din krejt gjithë kohës me djemë tjerë punoj edhe në studio me Gentin e Kuronin, për fatosin mo s'ka fjallë, maestro. Dihet mo, Ezo, mirë se nga ke ardhë në emision të fundit. Mirë se gjitha. Që shpo kajlë nësën, dhe? Mirë shumë për të qenë gjithë shka që për fund, mi dho fund këti viti. Shumë, super, gjithë shka, skena shumë mirë, ti potoko shumë mirë, misafir t'i ki shumë të mirë, orkestren e mrekullueshëm. Ta janë ekipe jona që zbashku me juve, na gjatë tonë vidit punojna edhe në fund, patëm shumë qef me mbyll zbashku me juve, edhe jam shumë i lumtur që sonte jeni këtu, prani me. Faleminderit shumë për ftesën, po besoj që kemi me kalu shumë mirë, si çdo herë. Unë tash do më nis me shërbimin e pijes, çka do më pi prej partnerit ton, domethënë Golden Eagle ose Relax, tu janë pije zyrtare të emisionit. Jam prodhimi vendor joni, cilën pëdon? Energjia, relax. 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 Cilën pëdon për relaxit, apo don qëto, apo don këto. Unë e visë me ngjyra se me emrën nuk i di. Pëdon, cilën pëdon? Orange. Orange, oh, portokall, bravo. Kja pija është e prodhume në Kosovë, e Frutexit, është pija ma mirë në Shqiptari, e shomi në shumicin e vendeve të botës, është e njëtit vend ku prodhohet edhe Golden Eagle, pia jonë që na bën krenar, ku do që shkojmë në për Europë. Pandorë, me shka më shërby, motër, a bëdo në relax, a bëdo në energji? A ka uj? Uj, po, po mas po një relax pije, nga mu. Uj tani ma vonë. Se na me uj, na me uj nuk vislahom. Na me uj vislahom, uj të përdojnë mishë për mu pasru kështu. Se pa ta shërbej një e qërem, mi mrama më një me. Mi mrama më një me. Që kërë shpijis në qysh, me të kërë për zdit më rkeq. Ja, me s'ka të vojse, edhe din keq e mirë. A për shërben Burako që të me qërëve bi? Me qka, po, relax. A për dën qësi? Burako të një mollë, ka qef. Burako të një mollë. Ose pjeshk, pjeshk. Ose një arë. Burak, se arrova me pyt. Orkestra, që shtu dhe që të kam zënë shpëtim. Që relax, relaxëm, rishlim. E qërem, para si me janë një sonte, na kena me folë pak, se kam në folë ta tre artistat maj që kena këtu. Du mi falendru një herë këtë publikën shqiptarë që na ka pru dhe këtu në këtë fund vit, edhe partner tërën që janë të fuqishëm, janë shpirti i këti emisioni, të fillu për Cima Construction si kompania me madhe në Kosovën e dashur, që merët me ndërtim në Prishtinë, në Fushë Kosovë, në Soharek, në Perizaj, në Lipjan, këtë Kosovën. Tash e ka fillu një kompleks të Prishtinë a re, që për ju thamë shumë sinqerisht, Dubai, ko mu krahasu me Qitlaqën që për ndërton Cima Construction të Prishtinë a re. O shë gjigandi Balkoni Cima, i cili ka qërë me ne vazhdimisht edhe në kohët tona matë fështira që kena posë nevoj, ka qenë partneri që na ka nejtë shumë ofër me gjdo gjohë që na ka na pas nevoj. Pijen zyrtare të këti emisioni Golden Eagle është produkt i uni i Kosovës. Në këtë vit që po e lanë pastash, sa në të është nota fundit, është shpallë të atim pagu si me i madhë në Republikën e Kosovës. Pra, Golden Eagle është fuqi për Kosovën, fuqi për ne dhe energji për ata që e konsumojnë,
Faleminderit që jemi ne Golden Eagle. Ata që na ngrojnë ta shpirtin, quhen Italterm dhe janë në Prizren dhe në Suharek. Kjo kompani e madhe ka një brand shumë të fuqishëm në Kosovë, i cili quhet Ferroli, brand italian që përdoret për ngroje dhe normalisht verës për ftohje. Faleminderit Shalaj, SHPK në rrugën i Stoklin që prodhon me 10-10 lloje të kubzave që mund t'i përdorni për rrugë, për oborre e për çka do që ju keni me pas nevoj. Ata që sonde e kanë dekoru këtë skenografi, ka që bukur që kanë bërë, për natën festive, quhen Gold Premium Decor nga Therizoi, një kompani e mrekullueshme, një ekip e mirë që po ta bëj ke më të keqen shumë të bukur me pa, sonde kanë qenë këtu dhe na kanë bërë këtë ambient të ngroth, të mirë, dhe na sonde bashkë me juve po festojmë. Këta mi falendru ka paskua partner tonë që janë shumë, por prapë se prapë mas shumë ti. Publikun tonë që është me miliona në kretë botën ku janë shqiptarën. Falendrej që jeni me ne edhe në 2022, falendrej që kene me qenë edhe në 2023. 23. 14. A po dhe më gojë me thonë ma gatë paka? Jo, kështu janë njëse adiran, 23, 24, 25, 25, jo, po, 40, 50. Sonë të kja notë nuk duranë shumë me folë, po du me vetë pandurë, me dhe mikrofonin pandurë, që shukon që kjoj vetë për ty? A u konë, okej, na po ullë, mita shti? Po. Ha? Shumë i gatë shumë të ti. I gatë jam po, bre, jam i gatë pak. Një atë 89 do këtë jam asajisha, nuk e di. Ti ja? Po, bre. Po, ti ishe vonë për basketbolist. Fix, mi nuk di me lujt, me top. Ha? Ki vit që ka kalu, ka që normale. Dhe më thonë se... Për mu gjithmonë, unë jam tip që dhe me pak knaqëm. Më falë, pandorë, dhe më thonë. Që 7 vjetë që është kjo emision, që kjo është intervista parë me Pandorën që kam. Dua të kitje, Pandorë, mas parim kjo mungu 7 vjetë, që se kam këtë emision, po. Po ju stërni, unë me zërë që vetë. Po ku, po ble ka penini në odhën e vitit të ri. Janë bo emisionet një një thirë qitri, qitri. Nësë në gjithë bishta qikë. Ja, ja, së qësë bishta, falë. Janë bo emisionet, ka për thirë një një tjetën, tjetër një një një, edhe së me... Kleon e pëthua? Ashtu. Pandora, ty t'ka prit studion e re. Po, bre. Jo, jo, pra të falimdeqen për thirjen. Dillashtu. Falimdeqen për thirjen. U, këtu! Hajde, se për hajna qoftë. Për hajna qoftë. Për qetë, i shala. Mazi, modern, Golden Eagle. Që, ta qesë një tjetër. I s'ka nevoj. Më fali orkestra, ma mi më botë që e bona këtë domë. Më pani që e bona këtë domë, s'ka lidhë pandurë, vazhdo, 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 vazhdo. Vazhdo pandurë? Jo, që po... S'ka lidhë, le e këto, mirë është të tu. Mirë. Mirë është. Edhe si vit, ka që një mirë, dhe me thonë për mu, edhe njëri u dhe me pak duhet më knaqë. Po. Për rëndësi që kemi shnetin... Një komi me shëndet, probleme s'ki pas. Me u anku, në vret zoti. Bravo, mirë këtë thonë shumë. Më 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 në vretë zoti që kështu i shala... Kamera të Buraku se po keshëm. Buraku veç kesh. Ezo, ezo një. Ezo në vetë jone, hajti, ja, ezo, ja, ezo, ja, ja, ezo në vetë ma vonë pak, Buraku të në vetë. Buraku. Hajti, Buraku, kur në... A ta largoj pak më gnesi, mos po... Jo në spoqona. A beshe, kom të gata. Kom të gata e maj shumë mirë, bo se është ujtë, dhe më thonë, është s'ka problem, kena me pasu ndërku. Që shikon që këtë vitë brak, se s'ke pas vend që s'ke knu, edhe për ndryshe që kjo treshe që u qitu, dasmat, ahengjet, edhe najat më të mira i bojnë në Kosovë e gjithandej. Brak, që shikon që këtë vitë për ti? Fajmë dire, shpëtim për komplimentin. Viti u konë, mu i me thonë se po t'inglojnë asë i klishe, që do vjetë u thonë, këtë vitë u konë ma i mirë, u konë gjithë shka perfekt. Qashtu qyrtha edhe Pandora, duhet më knash ka njerë dhe me pak. Mos me egzageru, kështu që mi me thonë që u konë vetë shumë i mbarë për mu dhe shokë të mi. Kësha dash mi falenderu gjithë publikun që na përkra, që na ndëgjën, që na fëtën në për dars ma mra me qka do qoftë, edhe njerë fajmë derit krejtë. Bravo. Ezo, që shke për ty matër kë vetë, që tojnë gjako u? Më thonë drejt Pandora dhe Burakove që i thanë, ato krejt që ka jam për me thonë. Ja? Sa bashkë një kanë? Okay. Tonë konë bashkë. Po ndo këtë po bashkë. Si pas kjo loj pune, në banë gjithë, në bashkon Burakun, Ezën, këtë me... Se është puna atilë që me gjithë kanë kemi kontakt. Edhe së në lenë, si kur mos mu, po në abjën e imramin e i da, ose më të më thonë që... Sigurisht. Shifemi. Sigurisht, punë e njajtë. Shumë viti mbarë, shumë viti mirë, rëndësi ka pas që shëndeti ka qenë nivel, ajo ka rëndësi që i uroj se cilit me pas shëndet,
edhe gjithat mirat, edhe për vitin 2023. Dje kur t'i ra një farë gripe e kështë pas? Tesh e përgjysh në telefon. Kesh pak kesh, edhe jam kesh, është fakt, ama medikamentet e bojnë të vetën. Edhe... Që shpo mune me qërlu për natë me kënungë, që kja pyte po më intereson, mi obo, për natë, për natë, për natë. Që shpo mune është për natë me pas intervista? Dhe me flasbe të që është ullë që tu, s'kam nevoja, Jo, unë me ndoj që kur e don një punë, pa marë për asysh lodhjes edhe stresit edhe mundimit sidomos na femna që e kena grimin, flokt, garderobën e sidomos taka që gjithmonë rinë anto, krejt është dashnia që e kemi në punë. Ajo na bën me harru dhe lodhjen edhe gjithë shka. O, ka mundësi me pas në i kompani që i prodhon këpuca të nalët apo pataka, dhe që vishë kretë komplet kështu më kam. Për ju e kam. Për mu, me nëj vetë ci më njëherë në ashtë anë abjen që ta blokët, rinë anë blokë. Njën do të letë, si për e eksi që i dojnë. Ha për ndurë? Po lodhë është, ha? Jo, zakonisht unë e veshi, shnikla të veshi nërë, ma nuk i veshi të nalëta, po, edhe pëse jam e vogël, po... Ti e taman. Do me nuk, nuk i preferoj se smuj me hecë, me bo, veç e dhejnë e i kom. Ti jem shumë sportive, kështu? Jam ma shumë sportive, si dhe mos fustanat nuk më shkojnë hecë. Para më ndonë mua bëroku në toka, të nëjtë ndosëm. Para më ndonë. Gatë, edhe me toka. E unë me vesh kostumin e Juve. Mirë, a do më na kënu sonte para Mjanis? A pajtuash? Po nuk ka problem. Gjiganda, jemi gati, ta kalim sonte. Hajde pandorë, ndroja mikrofonin edhe penisim kështu me muzik. Pa kena me folë sonte, kena me po shumë atmosferë, se i kena tre këngëtarë që janë bilbila, se cili. Mos flasim për tjerë. Pandorë, ku po shkon? Ja, qëtu? Tua? Ja, këtu kemi kënu. Hey.
Lo zemra pandor. Mikrofonin e full, bravo. A kështë pas qef, nëse kështë pas mundësi, mi këthy vitet mrapa. Se po shkojnë. Shive, mi këthy vitet mrapa, nështë a kishtë pas qef pak me përjetu dhe pak vëgjlin. E vogël më kam, po, kështu, sa vjetë? Kërken, po, 8-9 vjetë, vëjtë. Qishtu? Jo, po, po, se kërken ata kena rritë me asin, ne i thënë në Shqipni kaqolla. Kështu me pulla, pupsa, e thënë. Klikera. Klikera, thëjmë. Klikera. Gjithmonë dilë që ma hallë, lezetë atëherë. Po. Edhe atë femini, në qytet temi, mirë ditë, në rëshen. Sa klikera e ke pasë? Atë kujtohet. A du me të kalëzë drejtë? Po. Shkojshë e prejshë a një pull po, një pull jo. Po. Edhe kam qënë 4, 2, 3, edhe një këtës që e kam të ushtarauke. Edhe kush kësha me gjithë? Pasë shumë marë klikera. Shumë. Edhe të në... Mikrofone më afer. Mikrofone më afer. Hajde, lujna, dy fëmija të është edhe e kemi pasë kështë me dorë me bo. Lezet. Kalzona, ose të regona, na ndodhi që të ka ndodhë me na i dosë, me na herë që e mon men, pe që ke fillu me këndu, ose në mbromi, ose me një ben ku ka pasë, ku ti ke këndu. A i ndodhit, ndodhin ku do? Ska orë nusja, ska orë do në reju prisë. Jo, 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 këkto, këkto... Zuna kush... Jo, jo, këkto s'na ka bo, s'm ka bo vakise, gjdo do, s'm ku shkon, për shumë kam qënë gostiva Artetov, Shkup, Kumanov, Stru, Korqup. Krejt që tari. Krejt. Edhe kam kalu shumë mirë, edhe gjdo do, s'm e ka atë paracitën e vetë. Gjdo kush e bën me modelin si ka qef, das mori, a das mori. Edhe, me të fanë drejtën, pëlqen mënyra që ish i organizojnë dasmat atje. A ki haru më shku në dasmë në herë? Une? Ki haru, po. Ka hub data dhe... Mu më ka bëva ki, ku më ka thirë dasmori, kjo ka vite që une kur nuk e bëja gjo, kam qënë në gjumë, për gjumëshëm, pa ndorë data e majmen si sa 5 gusht. Une, në, isha e lotë, si isha ditë natë. Si në klopë, shum, si thëjmë natë. Kur je ka një rike, pas edhe ma shumë angazhime ditë e natë, dhjetë kjo, po. Ta shtu ardhe tu plak, pak, duhet pak me distancu, pak me bani në kajdasin, dy s'mun, se fytë i shkreti. Edhe, unë e vjen puna, data 5, unë e kisha fatmirësisht, dasmat ishin në një restorant. Okay. Nalt ishte ajo ku isha unë, poshtë ishte ku ishe me Ibrahim Kasami, në mojmen si sot. Edhe, më thot, je kena. Tham, jo mërë burë, jam nalt. Po jo mërë kena fol. Por. Thashmë, kur ke fol? Po tha, ishe në gjumë, a, në gjumë, thash, ku ma e men unë, a, ma, shqyqyri ishin të dy dasmor të mirë. Me po, ishin të dy të mirë, edhe kam shku edhe nalt, edhe poshtë. Ti ke bërë domun dy dasma, dy dasma. Ti ke ngop me një vend. Të dyja me një vend. Sa e kryshin që kishin pauzën, ju thoshan fal, unë kam bërë. Po, jam thirrnum. Po, jam thirrnum. Ama ishin edin të dy familjet ishin fenomenal. Perfekt. Burak, atë ka ndonë ndonjëherë ti kështu me hub datën ose me harru se mos me më të kujtu kur data ose ku je ose. Jo, deri tash s'm ka ndos, fatmirësisht unë kam Labin, shokun e grupit që A i menagjën datat edhe deri tash nuk me kanë ndohë. Labi është i pak rasu, shumë i pak, kështu nuk haran është i sakë. Te dine një labi që shumë. A di shka puna, ta talentat e rita shimojnë këta muzikon të dikanë si menagjera. Na për shemull, unë jam morë, na mërë mi vetë na matë vjetërit, jemi morë vetë, kena folë vetë personalisht. Menagjeri, se kemi atë tipin e menagjera. Menagjer, po unë për personalisht e di që nuk kisha mujtë me konë shumë i sakt, po. Edhe du të me konë me pasë përgjësi. Edhe për në vëndë ka pa në gjumi, kështu. Po është edhe tjetër kosët, është edhe tjetër kosët që nuk mundesh dhe me thonë ti me më angazhu se ka artë tjetër eveniment, tjetër komptar, janë shumë angazhime. E në kun që ju ka zgjohë shumë dasma, ju ka ndohë, për plasë për këtë kështu, dhe që i një luë dhe mos ju ka që dasë morit dherin më njës, i një po të lef që thoni ju në Shqipni, i një luë fort, këtë e dy kong, këtë e dhe tri kong, këtë e dhe pes kong, u bo më njës. Ty, a, në Shqipri? Ja, ja. Në Kosovë? Në Kosovë. Bëra këtu më të luë dherin u bo dritë jashtë? Jo, s'ka ndodhë. Hyq, shumë më desë, tashin... djallë më desë, mikrofonin. Ta është ndoshtë atë matë leta se për para. Pandemija i ka rahatu, të mund të ndim leta është po kërëjën. Ezo? Jo, fatë mirësështë. Hiqa? Derin 3-4 normal po, ama ma shumë jam. Jo, vishë sa bëjë të ardhë është. Në shoki jemi, këngëtarë dhe juj, kolegi juj, këngëtarë shumë i mirë, po së për flasë kërë shukon, e ka nëmonë ndoshtë në Gjermani. E dhe ka njësë me kënu aj, e ka në lo, të mund ka ndoshtë me mojë derin 10 ditës, e ka njësë në 8 mbramje, derin 10 nesrit. Pa u lodha mo. Ashtu në Gjermani mu më ka ndodhë, prej 12 ditës dhe i 12 natës, i në kanë, po fati mirë që në kanë 7 këngëtare dhe nuk u kanë shumë problem. Ma dinë është problem normal po, po undrojshme, po, kishëm hapsirë. Tha nuk u më sheshe me dalë pisadës, ki më knu, tha i thashan, një bëdej në banjo, a dinë me shku, tha, po është ka banjo, po njënë në rikët e dera. Ky tha në banjo, tha i këmë thirë policin, më falë se janë të bo dozhuru me muzikë që ka, hajde nalëni, tha i qova adresën, mi qëkojnë hi policia, ndërbërë në dasmen, pas të këndë të mytë.
Ty shpëtimat ka ndodhë në herë ty, me të majtë asëmori kështu. Jo, jo, për njerë. Amo, edhe një sen interesant, një këngëtore këshin thirë, me një dasëm që më një, amo e këshin pasirë vishë me nejtë. Sinqerisht, po. Pasha zotin, po. Dë këngëtore këshin thirë, njërën me kënu, a kjo vishë me nejtë, dhe më thonë me dasëmori kështu. E garant kjo ko një playbackut. Jo, për njerë, shumë këngëtore i mirë. Jo, marë mikrofonin me vetë, për sa jasë dhvyrë, nuk dhvyrë kur gjo, thanë, si jedhë, shumë të amërë. Shme paracitje për misë busjeshja. Burak, a pjanis, me në knu pak sonte. Qa me knu? Ti e din. Një poezi. E kina arë zhu krejt kongë. Ti e din, ti ki kongë bolë, dhe përthonë, që zhote kema kongë bolë. Kemi edhe kongë shokëve që i këndojmë dhe nuk nëjë. Ta pata në një vjetë do shokë të hundë. Mund është me knu si vjetë pësaj. A të ti krejt kongë me knu nuk fshien. Veni, kjo është ven këgja kështu i lirë. Mos në fshini kongët. Kjo, aha, pjanolin, a? Se pi bojna hitëm, se pi fshini. A pëti nalin, a? Pilojnë një 2-3 avë dhe i sopë dhe se tani pi fshin. Tani pi fshin, a? Përsta të na është, që do që këna ishë, të na nuk ka, jena krejt në listat bardha, në krejt kështu platformat e mundshme. Burak, e di që ki qef me knu, e nuk ki qef shumë me forë se priton, e unë pëthom, ti këtë punë e ba mas mirë ti, nisë ja knu. Kam marrë dhe shkam një gju fjallë se je, lajnë katare, levatare, lënë sonjare. Kam marrë dhe shkam një gju fjallë se je, lajnë katare, levatare, lënë sonjare. Ajde ti, moj dashni, u përlova, shmut dhe shmut, të përshme si u dashur. Hi.
nuse e tu i shku. Falënderit shumë, falënderit. Do të kiti për orkestrin tonë të mrekullueshëm dhe për ta këngëtarë që janë Bilbila. Pandur, për shembull, a ke menuar ndonjëherë në emision me Udhëheq? Unë? Po, a të shkon edhe kjo pjesë? Nuk jam shumë oratore, pra ne unë s'kam dalë shumë në intervista, se dhe me dalë në intervista, nuk e dhe shka kalëzon. Shka do kalëzish? Do kalëzish jetën familjare? Par që pune e kështë e bo përveç këndimit, për shembull, nuk lejuat kërkon botë me këndu mo, qka kështë e bo? Me të thonë drejten, qka s'kisha bo? Njo që e din një punë tjetër përveç muzikës, për shembull, që e të panë mirë. Shkollën e kam kry për mekanikë. Mekanike? Mas ban, haj gare! E kam kry shkollën e mesme për fatë kesës ishë në... A din në rrug gomen? Bimani 9 mëtë që atë bre... Bimani 7 mëtë! Poligon, fiso, ku janë? Nuk ka dyqyr shpim Kosovë që nuk e ka i qelës 3 mëtë. 3 mëtë që lesha, 9 që atë mëtë. Se 3 mëtë që ashtë e kryzuri pak. A ki gjidorë kësi që qirët me shumë halete? Kam. A din me qukerën për pjetë kështu? Po mëre une... A din me shlepat? E kena pas, atere baba. Rametlija ka pas vjen i kerë, kanë qënë pasatat, 90, po, kuqe, Volkswagen, po, pasat. Edhe, karavan. Bravo. Edhe atëre patën ardhë në Shqipni që patën mërna, si që në qytetë tonin, mirë ditë, qyteti Rëshenjta, qyteti dhe mëhën maj mirë për këtë sene, po, që jemi dhe kështu dashami me njënit jetin edhe kur patën blej makinen, se dhe baba im ka qënë mekanikë. Edhe okay, ka pas mekanikën e rrugës. E ke tashëgu, do më thonë ti. Mu ka pëlqy, kam dashtë me po dhe gjithmonë kërë hapë ke sarbratori, mu regullu, mja hek pjesën e gomës, kur u qate, u dojke mja bo vetë me pjesë kartonit, me gumë të zesë të traktorit, atë e që i regulleshin vetë, mja në gjitë... Dikton që i thujmë dëna, o që këj... Nuk e di si i thujmë ju, për të më dëna që gjëbe. Dishyur si këtë dikton një lëshan shpejnë duke, të din, si t'ja qëtë, si t'ja qëtë... Këtë, edhe du më thonë... Bajlag, bajlag e të nga di, bajlag. Bajlag, shqip, ha? Jo, shqip, sush valoj që... E dikton? Bajlag e di, dikton një është taj që selen me dalë përshamu mullë, po kjo që se le gumën më dalë. Që me karbëratorin, jo, jo, karbëratorin është puna e naftës e benzinit që janë të qëmëshë. Pompa kur është aerosis që merë, që e nëzënë, në mënë me naftë keshë dhe blokohet pompa, dhe atë shqip masë. A, me në vodën, kujtë motorët, kanalë, të na, shqiptarëve, këtë javë shënë diktunit. Diktunit kresë. Diktunit, ne thënë të motore më kur hape dhe i karbëratori i vogët që janë pompat. Po, atë të vogët, me naftë, benzin. Naftë, ku në te benzina, te benzina ka qenë edhe përzishin pak me ujë. Po, edhe, pak të po shumë. Kërë hapë ke baba, unë e shifë, shatë një qka të bëdhe, isha shumë kurioze. Edhe kam pasë që si, gjithë dëmë shkak se tip aktiv, edhe gjithë mund kam pasë qeftë kemë punë të erona. Do me thonë mekanike e kështë punu nëse s'kështë këndu. Po. E zo, qa kështë po të në qësë s'kështë këndu, qëpar punë e kështë kry? Mësuse të gjyrë, mësuse të gjyrë, mësuse të gjyrë e ka stilin do... Mikrofonin Burak, Burak, qëfar stili e ka? Doktoresh. Doktoresh? Më të dohë aneksionin. Më të asë e fështirë. Më të dohë aneksionin ty kja në kuk, në kra. Në kuk. Në fakt, profesionit aman, profesionit si doktoresh më pëlqen shumë edhe zakonisht, unë e kam dy shoqe që të nkuon ri me to, Elida në dhe Mimin, edhe Elida është infermiere. Edhe kur jam smut për i fytit ose diçka, mi nxet infuzionat edhe... A, për të thirat lugën? Jo, që e di, ma e kumësu terapin të em, direkt dhe shqipa. Ezo, ezo mi ka kalëzu të terapia për fyt. Për fyt? Para me në me kone, ezo doktor Resh. Po, na që lodhë. Në syze ezo, takëtë. Edhe të e po, burokin të shku për mas me doktor Resh. Me mon injekcionin. Jo, nona jem gjithon shumë edhe në fakt kur... Edhe burokot. Kur kesha... Kur kesha probleme me fytin... A që tona t'jo fërt? E jem një shpëtimi t'jo, alloj fërt. Kur kesha probleme me fytin sezon që u lëtë shasë diqka, edhe ma pat të regu një ilaq, edhe jëm kanë të fol me burokun, përdo thajëm kesh pak pi fytit, thash, bëne qishto, qishto, qishto pi kalzaj. Terapin të regona. Terapin se dy në këmdojnë të tjerë. Jo, valaj, falim derit. Qështë ke qaja qishto, qishto? Qaja qishto, qishto është terapi. Edhe kërë pata vetë, maslina ka thonë që shumë i kanë di mu, më vjen shumë mirë që... E qëfar terapi e ke burak, që ka dha me pivo? O së më me të regonë se e vëshes. Jo, burak. Kushtën Iloqi. Është Iloqi natural. Iloqi koshmim. Nuk e mësojmë terapinë e fytit që kam të ojëzë kjo emision në ndërprejet. Në qovë se terapinë se më mësojmë të na, recetën. Nuk ka mundësi, se për njëma është terapi që shumë pak njerëz. Jo, jo, nuk ka të bëj me hudra, me sheqer ka të bëj, po nejse. Nuk e kalëzoj. Këtu mu kolë banisa.
A, e gjeti shpëtimi, bravo, e gjeti shpëtimi. Ska dit as me bomb, me djeg, shqyqeni gjeti, e gjeti. Me djeg, po, me djeg, shqyqeni, po, po. No, me ne pasi. Kure këna dit na toj, me bajgore. Së shqeqeri. Veç së veç shqeqeri, du du di shka tjetër, mi gjitë. A pive ex? E zë tha ku me bo si i last emin. Brem, me alon emin, po. E zë fyt. Po, dhe shumë po bojnë klima, e kësi senet e bëjon e një për fyt. E zë milin. Për fyt, i propozojmë këtë këngëtarëve të ashtë që kam probleme në live me gnu, që të farë të rasërën e ezën. Ose në gjurë... Kur të mbim playbackat, kur të mbim playbackat. E një me, a ndikon të playbackat? A ndikon? Nuk e di. Nuk e di alo, më nata ju vjen me lo... A pandor? A ju vjen mu lo playbackut? Po, po, kam të lo dhe... Me të thonë drejtën në nësë. Kam në nënë kam. Kam. Ma, ma i noti, po të tregoj drejtë, ma i noti, jem, është me kënu playback. Okay, që dhe mos, puna, bre. Jo, kam qonë atëherë isha në Gosti Varu, bëjke kjo ndeshja me... Audi dhe BMW? Jo, jo, Mercedes. Me... bëjke Audi, BMW, jem Mercedes nga rosh. Problemi, problemi është se u bëjke, ka qenë kjo seferi, kjo Gosti Varu të bukseri, bëjke boks. Nuris të pejt, bravo. Ishte koha bukset edhe më thiren mu për me kënu, qka me kënu, tash kosht orkestra s'ka. Ojo, isha vesh këtë kosh, në kështu mi u përshtat boksit. Po, lëkur. Komplet lëkuar edhe ishte ajo kënga një shikim u më dodo. Do e lëgojmë, zish ashtë këmë hy. E disë, si shamë su, tash është ndryshë kur je live, është ndryshë kur je playback, e din kur. Edhe me harë uve që e bënë, ha, ha, ha. Ta playback jënë të ubojës, të ashtë ti. Edhe është një gabim tjetër, është të më thonë që kanë fillu dhe këngëtar të lafit të kënu playback në përdosma. Playback. Këngëtar të lafit, po. Burak, dosëm në e playback, a ke provu? Jo, kur. Të këta nuk e dija mo dishka që... Pas njerë. Edhe unë e kësha posë shumë problem, dyshysh me... A mo ti ekipi terapin? A mo është pas problemi se kure ke fytin, kure ke zonin, aqë sa e ki, aqë sa din kënumër e vla. A i që t'ka mort ty për zonin tanë. Shpetimi do vjen njës playback t'ka zjedh ty. Unë do vjen njës pak playback, sa është po ju do vjen në sënetia. Ma vogël, pak fizioterapia. Pak matoze. Ose në fizioterapia. Pak matoze. Qaja terapia ke veç për dosma dhe për sënetisë. A ku më puni me në dyjat edhe më bronë neja kështu. Edhe në babina. Babina. Që ka dole edhe babina të është? Po dhe... Ezo, apo nga klenë pak... Po, që që dojnë edhe këtë, po që përgjallë me kënu. Ma mirë... Profesion e kom me kënu e për me këtë e bëj për qef tani. Po.
Spirit Orkestre. Bravo! Ju lumshin durt, fyti, astret, ju knofë zemra juve. Ezofyti. Ju knofë, terapia e është për këngëtar, ezofyt, për dorët mas dasmës. Edhe për klarinetist, man. Për klarinetist, astret ty, qa terapia vjen dhe Borakun. E këndu më parën e vajzat Borakun që është kuha më martu edhe i ki po do vjetë. Po, edhe do si vjetë. E ki hangër qitë vitë, që që ki hangër vitin ashëm me tarën dasëm. Na tonë që shtu dhe me ta bo atmosferë, apo? Këtu kënoj na... Po, na kënoj na kësejna. A pandor? A shpetim? Këtu kënoj na kësejna. Ja, kësejna edhe këtë dikur, mos i të qenu nësë në shpe. Na më tonë... Edhe kësejlojmë pak cilë dhe këto. Publikit dashur, u knasëm sonte, është funi i vitit, e shpresojmë që këj vit më mërinës që shtu me festa, me atmosferët mirë, me pamjet bukura, me këngëtarët mirë, me orkestrat mirë, me publikët mirë, me këtë mirat. Por, falenderoj edhe partnerët tonë që janë çdo ditë e çdo javë me ne, publikun tonë që është i përhershëm, permanent, me këtë emision të përjashëm. Tash e 7 vite, unë e kam një falenderim të veçantë që e baj zakonisht në fund vit për një mjeshtër të muzikës, për një orkestrues brilliant, që më të mirë në ka Kosova, Shqipëria, Kreshqiptaria, Drenor Zymberin, i cili është me ne tash e shumë vite dhe për momentin që një 4-5 vjetë jemi së bashku dhe këngëtarët po thonë se nuk marrë vesh shumë muzikë, është orkestruesi më i mirë në trojet shqiptare. Edhe një herë dua të urojë për profesorin e muzikës, kompozitorin e njohur Drenor Zymberi. Drenor, faleminderit që jemi me ne vazhdimisht. Marketing kshimi pas pak, ju dua fort. Kam ka syrim që mloton dhim të zëmres unë dhim baj a i dja dhe me tjetërën është për qëfu prej zvoglimit dashni një kam fal tash përshkon me tjetër kanal s'ka më ka syri që më lata Through
shnorim ka haru e me tjetër ka shuru prej vëzhdimi ta shni një përvoj ta shëgot rrugën bër ajde jashka Ya habibi daşnare ya ya habibi.
Bravo to si, ha! Odisja ta shmedev, odisja ta shmedev, hajde bravo qe! Ajde më tos! Jasha! Vai, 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 vai.
Hajde orkestra ju këtu. Ai lumshin durt Pandora. Një palat për shef. Shkrima. Maestro. Dashur, kjo ke për ata që vujnë në dubet notës, bilet që jemi këtu kojë, se është kojë, është i thyshëm në qyrës, është... Në bel! Po, i ka pun pitë, pak pandurë të knohë zemra.
E zot në zarna, maestro të lumë dora, buraku në te fande që kja doa trokit këtë pjesë dhe sremi, po edhe në akën bëha tonën. Mirë, kja kja pra ata që vujtë, a bajmë la më nakënu një për shqiptarë që jem pak tashma, adin pak ma dvezë, pak ma patriotike, pak për fund, po Allah për fund, se pa e kënu pak na, në fund, patriotike ndëshysh nuk na knaqë. Qyre, krejt kongë patriotike jam të mirat, sidomos unë e kam gjithmonë, e kam pas dash të kongë të Davagjirgjit, edhe është kongë më i Evropë po të shkruaj letër. Ah, më i Evropë. Edhe me këtë kongë, do t'i përshëndesim gjithë shqiptarë kudo që janë. Në këtë botën. Në këtë botën, sepse edhe kongën, ashtë po. Edhe juroj që viti 2023, paqin shëndetin, harmonin, familjen, gëzime, edhe gjithë të mirat e kësaj botit, Zot i rujt shqiptarë kudo që janë. Bravo, bravo. Hajde pro, Pandora një kështu më i Evropë. Tani, atë pjesën tjetër s'pe vazhdoj. Dijet ajo. Jem të mimër, wow, si janë me shënete. Hej, mire dinë mërë, wow, se i kam kure bete. Moj Evropë, moj, wow, moj zojnë me thinja. Hej, ajman menë mërë, wow, trojet e mija. Ajman menë mërë, wow, shqiptarë me i votër. O, oh, hapi letra të që i kene lëndër. Që të shkruje, hej, pa drejtësisht të mor, o u bre shumë po i vuje, qofë se donë mor, o u qetësi në balekane, o do shqiptar të more, o si shpiritin tone.
Amra. Pandor na ke emocionu se është ta shqiptar në festë edhe kanë herë dinë edhe në potut në e kem këtë sërbinga, kont... potut në mos përhatë për në dhe në janë nëjna. Nuk besaj se fëtof të ashtë qërë. Ku përshka. Po të pa mi kena sërb nga të atin jo, sërbine, nuk... potut në jo, zemë, të pina sa... i truë, dolin në njëna në atë pjesën. Ja, të Kosovës gjithmonë kanë qenë trima për pushkë. Gjithë. Po, gjithë. Edhe Shqipëria kur ka pas, kur nodhi tërmeti më i madh, çdo lloj, çdo hall problem ka pas Kosovën, i kemi pas gjithmonë. Po, sepse jena një, po sepse na ka dhënë kufi. Sepse kemi nën Shqipërinë. Edhe normalisht nda për Shqipëri, e Shqipëria për Kosovë është ofero gjithmonë. Gjithmonë edhe inshallah sa më shpejt bash, vetëm që na ka dhënë çaj kufi se në një ditë. Kënov zemra. Faleminderit shumë pandor. Faleminderit. Publik i dashur, një atmosferë shumë e mirë, një atmosferë festive, ishim bashkë me Pandorën, Burakun, Ezon, Eqen dhe Kret, orkestrin tonë e ekipën tonë që e realizum këtë pjesë të këtij emisioni në Kosovë Show. Unë i falenderoj prej zemrës Kret atyre që e kanë realizu këtë emision, e kanë mbështet dhe e kanë shiku këtë emision. E tash, me në kënoj një balad, në kënoj një patriotike, tash për fund, ju tonë këne me shku. Në për punat juja, në shpijat juja, unë e kam një djallë që qëtu, kena më kopra bashkë. Dëan, hajde të ogji këtu pak, hajde dëan të ogji pak këtu se këtu një rrit njera, këtu, prizemër, këtu një rrit njera që i nërë. Po këta shkojnë e na kena me najtë prap mas një jave, prap mas dhe ditve, prap mas një mujt, prap mas një viti. Ama një mikrofon e, për me full, ha dëan, që ka do është me thonë mas pojë zemër? Mjërush vitin e i shqiptarëve? Po, urime 2023-ta, ishalla shkanë mas mire kjo 2023. Bravo. A të kam pëqy këntarë që shkanë kënu? Shëm. A ki qef këtë bosh i ma si këta tre? Më konë? Po. Bravo. Si këta tre, ki qef, po ti dush me thonë në kam pretendime më konë edhe ma e mirë si këta tre, edhe se ti e i ri, po këta i ki shkollë. Këta të mësojnë që ish me këndu, që ish me shku në dasëm, që ish me shku në bromje, që ishme marrë bakshesh, se ajo pjesë e punës, dhe më thonë ta mësojnë këta, a këtë pjesë, okej? Okay? A jem gati me mbyllë këtë pjesë? Po. A je sigurt? Që është din ti, që është ka mësu ozi, zhagë që ta plungën me na je krejtë sonë të në ti. O krejtë. A jena gati? 3, 2, 1, shkujmë! Thank you.
Publik i dashur, publik i dashur. Faleminderit që ishit këtë pjesë me ne. Bravo. Për çafit krejt. Shumë bukur. Bravo, bravo, bravo. Publik i dashur, të oqë këtë ti. Faleminderit gjithëve që ishit bashkë me ne. Publik i dashur, ju duam fort, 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 fort. Urojmë që vit i jashtëm tjetë vit. Më i mirë në botë për juve. Këtë stafit tonë, falenderit kamarmanëve që kena këtu, si i në leo sonë të shumë, falenderit që e keni kry punën për mërkullit që shëkryni gjithë, atje të regjia, regjia o lagë, në slatin nga atje, Arta, Fita dhe këtë ekipa atje e në të bë punën e tyne, e na që i rakon këtu në skenë, e na mërë me bë maksimumin, falenderit prej Pandorës, Burakut, Ezës, Eqës, Deonit edhe orkestrit tonë që ishte i mrekullushëm, shkojna me një blok të marketingut, falenderit, urime festa!